Seanca parlamentare së enjtes është zhvilluar me debate të ashpra lidhur me situatën e çmimeve në vend, përgjatë mocionit me debat të kërkuar nga opozita. Nën kryetarja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka akuzuar që në fillim të seancës se në fakt Shqipëria nuk po përballet me një krizë çmimesh të importuar nga konflikti në Ukrainë, por me një krizë varfërie të shkaktuar nga korrupsioni qeveritar. Ajo përmendi ushqimet e shportës, çmimi i të cilave është rritur minimalisht me 20%, duke akuzuar se aktualisht 30% e shqiptarve sot jetojnë me më pak se 5 dolar në ditë. Tabaku i theksoi propozimin e opozitës për ulje taksash dhe lehtësim të barrës fiskale për qytetarët e bizneset. Në Shqipëri sot bën lajm që prej çmimeve të rritura, buxheti i shtetit mbledh më shumë të ardhura. Në këtë situatë krize, ku të gjitha familjet po vuajnë, ku studentët po vuajnë, ku sot bizneset po mbyllen masivisht, ka një dhe vetëm një përfitues që është qeveria, sepse po mbledh më shumë të ardhura nga rritja e çmimeve. Sot qeveria shqiptare sigurisht është shumë komode. Çfarë kemi kërkuar? Atë që po zbatohet në çdo vend tjetër, jo vetëm të Bashkimit Evropian, po edhe të rajonit. Një reduktim dhe një ulje e taksave, duke pasur parasysh që kjo ngarkesë fiskale e vendosur mbi biznesen dhe mbi familjet sot ka prodhuar këtë krizë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku i ka përkufizuar akuzat e Tabakut tërsisht të pavërteta e me qëllim përfitimi politik. Ajo ju referua paketës së rezistencës sociale të miratuar nga qeveria për shtresat dhe nevojë, duke theksuar se këto fonde do të mungonin nëse do të uleshin taksat. Sigurisht, shtresat më nevojë janë ato më të prekura, ndaj dhe qeveria Rama ka ndërmarrë një paketë të tërë, paketën e rezistencës, për të mbuluar të gjitha impaktet që kjo krizë ka sjellë. Sigurisht i flitet lehtë nga ajo karike, por me cilat para do të kompensohen 3.000 lekshi që është vendosur që t'i jepet një grupi shumë të madh njerëzish në nevojë. Si do të kompensohen të gjitha familjet të cilat sot nuk ekspozohen ndaj çmimit të energjisë. Gjatë fjalës së saj, Balluku bëri publike dhe mënyrën si do të amortizohen kostot e rritura të naftës për sektorin e transportit, gjë që do të mbajë në nivelet aktuale çmimet e biletave. Ajo tha se qeveria do të kompensojë me 100 lekë çdo litër naftë të blerë nga kompanitë. Transportin urban, për të cilët ne kemi marrë një vendim, 100 lek për çdo litër naftë të konsumuar nga secili urban apo ndërqytetas që transporton qytetarët, sigurisht duke mundësuar kështu ngrirjen e çmimit të biletës. Mocioni me debati së enjtes u kërkua nga Enkeleda Libejaj në cilësinë e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike.